Jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitare me që jemi në këtë pjesë, unë shfrytëzoj rastin të falenderoj sponsorët tanë, ata janë Vala Forgji dhe Golden Eagle. Ne vazhdojmë tutje me rubrikën tonë të përhershme, e vërtetë e pavërtetë. Dështon kënga shejk nga LNL? Kjo është e vërtetë. Ju patëm lajmëruar muaj më parë se reperi LNL ishte gati për të publikuar këngën më të re, e cila pritej të dilte në qershor, por erdhi edhe tetori, e kjo këngë nuk u pa e as nuk u dëgjua ndoku. Kënga e cila do të titullohej Shake, patkeqësisht dështoi duke u fshirë gjithçka madje edhe xhirimet e klipit. LNL pritet që në një të ardhme ta realizoj këtë këngë, mirë po momentalisht është duke punuar në projekte të tjera. Ju kalzoj që zhulliqet. Na jena ndryshe, frehom për njërës. Na jena ndryshe, jena haj prej natyrës. Hajtre, e huazuar. Me gjas, edhe ky lajm është i vërtet. Me t'u publikuar kjo këngë, lindën dyshimet se mos nuk ishte prodhim 100% nga Baba Stars. Madje i u gjetë edhe filli se nga ka mund të inspirohet ky label për këngën High 3. Fillimisht u supozua se Out All Night nga Smokey Dolla kishte shërbyer si motiv për këngën High 3. Mirë po privé ka zbuluar edhe diçka që duket se ngjan me po këtë këngë. Nëse keni rastisë në sezonin e ri të serialit Empire, biti i këngës Snitch Bitch, e cila është punuar nga Timberland, i cili është producent ekzekutiv i muzikës në serial, ka ngjashmëri me High 3 nga Baba Stars. Fejohet aktori Vildan Maksuti. Ky lajm është shumë i vërtet. Aktori shqiptar nga Kumanova, e cili jeton në Belgjikë, me gjas është mërzit nga të qenit beqar. Vildan Maksuti, i cili luajti në filmin Dosja K për Krah Lirim Destani dhe aktor tjerë të suksesshëm, është fejuar para pak ditësh. Ai ka propozuar fejes të dashurës në mënyrë më të veçantë, në qendër të kryeqytetit Maqedonas, me qirin dhe trëndavila të kuq, nën tinguj të një instrumentisti, surprizoi vajzën e ëndrave të tij, e cila mendonte se Vildani gjindoi në Belgjikë. Me një unaz dhe buqet lulesh, i arrëmbeu zemrën vajzës, me të cilën ndryshoi statusin jetësor.